Për herë të parë në histori, Parlamenti në ditët e fundit të lishmërisë së tij ka rrëzuar politikisht Ilir Metën nga posti presidentit. 104 deputet të majtë dhe ato pa parti votuan për të shkarkuar kreun e shtetit me pretendimin se ka shkelurën kushtetutën me deklaratat e tij publike para dhe gjatë fushatës elektorale. Pro shkarkimit 104 vota, kundër shkarkimit 7 vota dhe 3 abstenim. Isa po kthyer nga Evropa Lindore, kryeministri Edi Rama, edhe pse provendimi të partisë së tij nuk la pa nënvizuar keqardhje ndaj isha leatit, koha e shkurtër në foltore dhe Simpson në kollaren e tij ishin dy detajet që ranë më shumë në sy se sa fjalimi. Shqipëria nuk mund ta mbajë më në kurriz Ilir Metën. Prandaj ky parlament sot do të shtrojë pangurim vullnetin e më shumë se 90% popull shqiptar, keqardhje për mikun ton dikurshëm Ilir. Pas fjalimit, u largua për të kthyer sërish pak minuta më vonë, që të histe votën e tij për të larguar Ilir Metën nga karigja e kreut të shtetit. Andi kushtetues dhe qesharake, cilësoi zyra e shtypit të presidencës votimin e parlamentit, duke akuzuar Kuvendin për tregti të deputetëve. Asnjë surprizë nga tregtari i kufive të Shqipërisë dhe të Kosovës, partnerët dhe vasalët e oligarkëve, mafia inceneratorëve, grabicit e votave, parave dhe të pronave të shqiptarëve, përfshi edhe torollakët e dobishëm që nuk bën gjë tjetër sot veç se plotësuan edhe hapin e fundit të krimit të rënd zgjedhor të 25 prillit. Por kreu i grupit parlamentar socialiste Ulan Balla i tregoi Metës se tashmë betejë nuk duhet ta ketë me deputetët, por me 7 anëtarët e gjykatës kushtetuese. Tashmë i takon gjykatës kushtetuese që të shprehet. Çdo vendim i gjykatës kushtetuese është i vlefshëm kur 5 prej tyre janë shprehur pro. Brenda 5 ditëve, parlamenti duhet të vendosë në dieni gjykatën kushtetuese për votimin, ndërsa trupa gjyqësore ka fat 3 muaj për ta kaluar çështjen në seancë plenare. Nëse do të binden që presidenti ka shkelurën kushtetutën, atëherë gjykatës do t'i duhen 5 vota pro për të shkarkuar Ilir Metën.